Shoqata e karikaturistëve Hithe në vazhdën e veprave artistike ka sjellur një risi në këtë fillim vet. Bëhet fjalë për revistën e parë satirike ku përmes artit publiku argëtohet. Kryetari i kësaj shoqate Imri Musliu ka treguar se revista e parë u publikua me 1 janar të këtij viti, teksa së shpejti do të botohet edhe revista e dytë. Me aktivitetin tonë në fillim kur kemi fillu, kemi pas synime tjera, mirë po të e po interesimin e masës, e kemi zgjeru aktivitetin tonë edhe mendojmë se është koha që ta kemi edhe një revistë satirike të shtypur në letër, sepse ka plot në përbot që ka revista që janë digitale, por ne dëshirojmë që ta bëjmë në letër edhe numrin e parë në zërëm me 1 janar të vitit 2024. Ende jemi në hulumtim të formës së saj. Ky numri ka vetëm 32 faqe, është i formatit A4, mirë po numri 2, i cili do të dalë me 1 mars, i ka 104 faqe, do t'i ketë 12 faqe me ngjyra, ndërsa të tjerat bardhësi. Për revistën e dytë, planet janë të shpërndahet edhe në vendet e rajonit, teksa ndryshimi do të ketë edhe te pjesa teknike. Numri parë nuk është tip në shumë kopje, për arsye të vungesës së buxhetit, por me kalimin e kohës besoj që do të rritet edhe tirazhi, do të rritet edhe interesimi, edhe do të kemi edhe një faqe të veçantë ku do të komunikojmë me lexuesit dhe besoj që do të shpërndajmë në Kosovë, Maqedoni, Preshevë edhe në Shqipëri. Do të thonë jo vetëm Tiranë, por ndoshta edhe në qendër tjetër. Numrin e parë e kemi përgatitur një numër më i vogël i njerëzve, mirë po në numërin 2 jemi pak më të konsoliduar edhe besoj që do të konsoliduemi edhe më shumë në numra të tjerë. E kemi planifikuar, në fillim menduam ta bëjmë 3 muaj, mirë po vendosëm që ta bëjmë ta nxjerrim revistën në çdo 2 muaj, 6 muaj, 6 numra për një vit. Në fillim antarët të redaksisë ishin një numër më i vogël, ndërsa tani pas konsolidimit të materë, kemi vendosë që redaktor i revistës tjetë Skender Demolli nga Korsha, i cili jeton në Athinë të Greqisë, lektor është Suleman Dërmaku, ndërsa përkthys dhe tjetë Fadil Bajraj, sepse në revistë dhe të ketë shkrime në gjuhën Shqipe dhe në gjuhën Angleze, sepse revista nuk do tjetë vetëm për opinionin shqiptar, për opinion më të qartë, do më thonë, në botë. Interesimi i publikut është i madh për këtë lloj arti, kjo vërehet tek publiku i cili përfshin të gjitha moshat, ka treguar kryetari Musliu. Interesimi i qytetarëve dhe i dashamirëve të karikaturës na ka befasuar dhe neve, sepse në start nuk kemi menduar se do të jetë kështu, por me kalimin e kohës e pam që ka interesim nga gjitha moshat, bile edhe prej fëmijëve, që shumë kush mendojnë që fëmijët nuk e kuptojnë atin, mirë po buzëqeshja e tyre të regon se ata diçka kuptojnë. Kështu që kjo ishte shtisa kryesore që ne të arrisim aktivitetin, të ashtojmë aktivitetin tonë, edhe të merë karakter ndërkombëtar që tani veç këtë vit do ta kemi edicionin e 10 të festivalit ndërkombëtar të karikaturës, mirë po aktiviteti jonë nuk do të pushoj gjatë gjithë vitit. Jo vetëm për shkak të revistës, por edhe për shkak të aktiviteteve tjera, takimet me të rritë, ligjëratat në për shkolla e kështu me radhë. Revista e pare quajtur Hithi Qesh ka sill portrete satirike të personazheve publike, duke i bërë ata të duken më të afërt me publikun.